Për herë të parë, kompania Real Estate organizoi manifestimin Nata e Bamjeve të zhvilluar në sheshin e Cervantesit në Kalane e Ulqinit. Kjo ide e organizatorëve për të zhvilluar turizmin gastronomik të qytetit të Ulqinit u mirëprit nga të gjithë të pranishmit, në mesin e të cilve kanë qenë figura të shumta nga skena politike, kulturore, përfaqësues të shoqatave të ndryshme, përfaqësues të mediave si dhe një numër i madh i turistëve të huaj, të cilët kanë ardhur të njihen nga afër me këtë specialitet vendas. Mersia Resulbegovic Mavriq, organizatorja Natës së Bamjeve, deklaroi për televizionin Teuta që ndihet shumë e kënaqur dhe falënderuese ndaj të gjithë atyre që e kanë përkrahur në këtë nismë. Unë ndihem shumë e kënaqur, jam shumë e kënaqur sepse na kanë përkrahur gjithë ta njerëz dhe njerëz një herë që na kanë ndihmuar, që kanë bërë Bamje, shtëpinë nga Kalaja etj. Dhe ta njerëz që kanë ardhur sonte më zmadhu këtë natë dhe më ndej se kam qenë për gjithë vetë një shtë bukur. Po cilat janë komentet e turistëve të cilët kanë patur mundësi ta provojnë këtë specialitet për herë të parë mbasi? Të gjithë janë shumë të kënaqur, të gjithë janë, janë edhe katalogjet janë shumë të kënaqur, janë të njoftuar me të dhe kanë thënë natë më bukur deri tash në qinë s'kejmë pas. Ky manifestim është hapur nga kryetari i komunës së Ulqinit Loron Rekiq, i cili deklaroi për televizionin Teuta që manifestime të kësaj natyre do të kenë gjithmonë për krajen e komunës së Ulqinit dhe përgëzoi organizatorët për idenë. Po, kja për turizmin është punë e madhe sepse gastronomia është një gjë kyçe për turizmin dhe zhvillimin e turizmit. E sidomos kur janë pyetje gjellëna tradicionale si kurse është Bamja, dhe më thonë është diqa ishtë recivi për komunën e Ulqinit që të pare në herisht organizohu kjo nërë manifestimin si sojt dita e Bamja, apo nata e Bamja, si të të zhënë. Më du të jepë një kontributin tuaj që kylloj organizimit të kthehet në tradita dhe gjatë viteve të ashme? Po, unë besoj që çdo tradit që ishtë pozitive, çdo gjë që ishtë tradit e Ulqinit, vitet e arshë do të japë manën si që ato të rikthehen Ulqinit, sepse Ulqini ju e dini ka tradit shumë vjeçare, 2500 vjeçare. Si pas drejtorit të organizatës turistikë të Ulqinit Fatmir Gjeka, ky është një manifestim interesant, i cili shpreson që do të kthehet në tradit dhe për këtë do të kenë përkrahjen e institucionit të cilin e drejton. Është një gjë interesante, unë e përshëndes iniciativën e zotit Garnier Sërbegu, Palatës Venecia, i cili ka iniciuar këtë aktivitet. Ne e kemi përkrahë të thotë dhe mendoj si prej këtë vit dhe vitit të arshëm do të jetë një do të thotë aktivitet tradicional në komunën tonë, pikërisht në zonën verore. Është një do të thotë një gjell dhe cila përdoret edhe është një traditë e qytetit tonë, cila me cilën njihet qyteti jonë. Kështu që e vlerësoj shumë, këtë edhe prezenca njerëzve që janë sonte këtu, mendoj si i ka dhënë një vlerësim të veçantë kësaj nate. Jam krenar që kjo ka ndodhur në Ulqin, deklaroi kuzhinieri i njohur nga ky qytet, Dragan Briskovic, për televizionin Teuta. Kjo është një natë e jashtëzakonshme, është një natë shumë e bukur, edhe mund të them që jam krenar që kjo ka ndodhur në Ulqin edhe është bën në Ulqin, megjithëse kjo është hera e parë, mendoj që të bëhet një traditë në Ulqin, edhe është shumë mirë që të prezentojmë vlerat tona kulinare të këtij qyteti, sepse ky qytet është i njoftur me vlerat e veta kulinare, do të thotë janë specialitetet të cilët përgatiten vetëm në këtë qytet tradicionalisht, ashtu si përgatisin me një traditë shumë të lartë prej gjysheve, nanave, shkojnë brez pas brezit duke u ruajtur receptat e vërteta. Dhe i keni provuar bamjet e përgatitura nga grat ulqinake, si ju duken? Absolut. Nuk ka dyshim, absolut nuk ka dyshim, do më thanë, gratë ulqinake janë shumë mbise të mira, jo vetëm për bamjet, por për se cilin specialitet që punohet në Ulqin, do më thanë, gratë ulqinake më të vërtet të punojnë me një dashuri, me një respekt ndaj asaj, edhe të gjithë e dim që specialitetet e kuzhinës ulqinit janë të ruajtura dhe janë, çka është gjëja kryesore që janë naturale, nuk janë diçka që është përgatitur artificial. Turistët janë të magnitur si me qytetin e Ulqinit, ashtu edhe me bamjet të cilat patën mundësi t'i provojnë për herë të parë këtu. Yes, it was the first time. Është hera e parë për mua që e provoj këtë specialitet. Është i shkëlqyeshëm, diçka më ndryshe. Gjithashtu më pëlqen shumë Malizi, Ulqini dhe festa e natës së sotme. Party 2. Organizatorët premtuan që këtë manifestim do ta kthejnë në traditë, duke bërë që çdo vit një gushti të kthehet në natën e një specialiteti të njohur, ulqinak.